Pak la city kanë të njëjta, andaj edhe u bën bashk. Punon njës administrativ të teatri Dodona, arkivit të Prishtines, bibliotekës Hivzi Sulejmani, qendrës kulturore për rini dhe zjarfikës e ti paracit në atu në një protest një urshe para komunës. Thanë se arsyet për këtë veprim sindikali kanë të shumëta. Kushtet të punës në punë, për hartimin e rregullorës, për sistematizimin e vendeve të punës, për përshkrimin e punës për secilin punëtor, për ekzekutimin e vendimeve që i nxjerr asambleja, për ekzekutimin që duhet me bo kryetari. Punëtorët e pakënaqur kritikuan komunarët edhe për shpenzime, pasi që sipas tyre nëse ata do t'i kishin lënë disa prej darkave, kërkesat e protestuesve do të plotësoheshin. Prandaj ngrit në zërin, kërkoni drejtat e juja, sepse po nuk i kërkuat juj, sa për këto qeveri, edhe lokale edhe qendrore, kur nuk do t'ju vijë ndërmend për ju. Protestuesit thanë se atyre ju duhet drejtësia e ju lëmosha. Vazhdimisht kemi bërë kërkesa të kryetari, kërkesa tonë janë shpërfillë. Kështu që na dojmë përkraje, na dojmë mbështetjen nga kryetari, na dojmë që vendimet e kuvendit, të cilat kanë të bëjnë me të drejtat e punëtorëve të zbatohen. Paralajmëruan se nuk do të ndalen me kaq. Nëse nuk reflekton kryetari nesër shoqata sindikale, do të marrë pas të tjera sindikale.